Pas të nejë 329.7 e kodit procedurës penale, gjukata si regu për qështjet të cilat në shkallën e parë gjukohen me dyrët mbyllura, pra janë vendimet të gjyqtarit sans para prake, për në këto raste, në bas të nejë 327, këto qështje duhet të shqyrtohen përnda 15 ditve nga gjukata e apelit në me dyrët mbyllura, pa duhet në donë këshëlimi. Pra kjo është dispozit urdhëruese. Palët u pyetën nëse kishin prova të reja të ndryshme nga ato që ishin depozituar në shkallën e parë, nuk kishte prova të reja dhe trupi gjykues vendosi që të aplikojë nenin 329.7, si është dispozit urdhëruese për ta shqyrtuar çështjen ndryshimet që janë bërë në vitin 2017 në Kodin e Procedurës Penale, pra ka qenë një nga ligjet edhe të reformës së drejtësisë, ku për çështje të cilat gjykohen në shkallë të parë nga gjyqtari vetëm në seancën para prake, pra siç është edhe rasti konkret, një gjykatë në apelit nuk ka nevojë të bëhet debat miqësor, por ato shqyrtohen në dhomë këshillimi nga trupi gjykues brenda një afati prekluzivë për 15 ditë. Sigurisht që ju e dini që është shtyr shumë herë, 6 herë nga seanca 5 mos gaboj, dhe trupi gjykues sot mbasi u mblodh, mbasi shqyrtoi dosjen dhe mbasi pyeti palën se kishin prova dhe palët nuk kishin prova të reja për të paraqitur, mori këtë vendim. Gjykata konform kodit të procedurës penale do njoftoi palët për vendimin në një moment të dytë.